Sot kam një lajm të mirë për të gjithë të diplomuarit nga mosha 21 deri në 26 vjeç nga të gjitha bashkitë e vendit. Sa po kemi shpallur në faqen zyrtare të Ministrisë Arsimit, Sportit dhe Rinis, thirrjen e 6 të programit kombëtar të praktikave të punës, e cila do të qëndrojë e hapur deri në datë 31 korrik. Janë plot 2000 vende praktik të profileve të ndryshme, për të cilat u jemi shumë mirënjohës të gjitha institucioneve që janë bashkuar kësaj thirrje. Këto praktika do të zhvillohen mes datave 16 gusht, 16 nëntor të këtij viti. Dhe 200 praktikantëve me performancën më të mirë do t'i ofrohet një kontratë një vjeçare. Unë jam e kënaqur që dhe në ministrinë tonë kemi plot përfitues nga thirrjet e kaluara të programit të praktikave, që sot i kemi kolege bashkëpunëtor shumë të mirë, duke na sjell më shumë dinamizëm dhe frymë pozitive. Përgjatë 5 thirrjeve të shkuara të këtij programi, janë rreth 3000 të rinj e të reja që kanë realizuar praktikën femujore, ndërkohë që 1000 më të mirët kanë përfituar një kontratë një vjeçare. Apliko dhe ti, mos e humb këtë mundësi.